Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News, unë jam Dafina Hysa, do t'jemi bashkë një transmitim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do t'jemi me zhvillimet kryesore të ditës, por ndër të tjera gjatë ditës së sotme në Breaking do të ndiqni. Pas protestës së Partisë Demokratike vjet nën hetim Noka dhe Bardhi, një protestues në Pranga, nën të tjerë në kërkim. Berisha, mediat e gjithë botës i bën jehon guximit ton. Javët që vijnë mosbindja do të çmontojë narkoshtetin. Mbrëmisht te aksioni par, kemi ngujim, greva, bllokime rrugësh, 77 mënyra për mosbindje civile që do të shkërmoqin narkoshtetin e Ramës, u shpreh Berisha me gazetarët. Një ditë pas protestës, kryebashkiakët e Berishës shkojnë në takimin me kryeministrin Rama. Kryeministri kritika të kryetarëve të bashkive për përballimin e përmbytjeve dhe rasteve të zjarreve. Skandaloze të digjni fondet e shërbimeve civile. Keni pasur dobësi, prefektura e Korçës ka rreth 1500 forca aktive, nuk ka angazhuar as 70% të tyre. Pak ditë pasi i kërkoi perëndimit për kushtëzime ndaj Serbisë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka vendosur të heqë masën e ndalimit të importeve të mallrave nga Serbia. Vendimi përshëndetet nga Bashkimi Evropian, teksa Kosova është ende në masa kufizuese. Lajçak nga ana tjetër thekson se do të përgatis një tjetër takim në Bruksel mes përfaqësuesve nga Prishtina dhe Beogradi. Këto dhe të tjera do të mund të ndiqni gjatë ditës së sotme në Breaking. Në pjesën e parë do të flasim për zhvillimet që lidhen me SPAK, proceset sot janë thirrur për të marrë në pyetje për raste të ndryshme dy deputet, një nga Partia Socialiste, një nga Partia Demokratike. Sigurisht do të diskutojmë edhe për protestën, efektet e saj, akuzat ndaj dy eksponentëve të lartë të Partisë Demokratike, por edhe protestuesve të cilët u përfshin edhe në disa akte të dhunshme. Kam kënaqësinë të kem në studio në këtë pjesë të parë të emisionit avokatin Romeo Kara e po ashtu edhe avokatin Redi Ramaj. Mirëseerdhët zotrinj. Mirëseerdhët. Do të ndjekim shkurtimisht një material në lidhje me marrjen në pyetje për disa orë të dy deputetëve, një nga Partia Socialiste, një nga Partia Demokratike, në prokurorinë e posaçme, më pas kthehemi në studio. Dy deputetë të Kuvendit të Shqipërisë u paraqiten këtë të hënë në prokurorinë e posaçme për të marrë në pyetje. I pari që hyri në SPAK ishte deputeti i Partisë Demokratike Jusuf Çelaj. Emri i të zgjedhurit të opozitës në qarkun e Kuksit përmendet në bisedat Sky Encrochat në dosjen e ish kryeprokurorit të Vlorës Aurel Zarka, ku Çelaj citohet si i afër me një personi tjetër që kishte refuzuar ndërhyrjet në sistem për të paracaktuar shortin për dosjen Toyota Yaris. Burimet pohojnë se SPAK e ka marrë në pyetje nëse ka lidhje me personazhe që përmendet në përgjimet e Sky, si të afërm të punonjësit e administratës së gjykatës së Tiranës, në përpjekjet për paracaktimin e shortit. Deputeti tjetër që u paraqit në prokurorinë e posaçme ishte Jurgis Çurbja, deputeti socialist i qarkut të Durrësit. Dyshohet se është marrë në pyetje në lidhje me një kallëzim që ka bërë Edi Paloka për zgjedhjet e vitit 2021. Në atë kohë Paloka akuzoi Çurbjen për shpërdorim detyre në kohën kur ky i fundit ishte në krye të hipotekës Durrës. Çurbja është kallëzuar për firmosjen e dy praktikave për të njëjtën pronë brenda ditës, por në dy emra të ndryshëm, duke realizuar mbivendosje prone. Mirë, ndoqëm edhe materialin në lidhje me marrjen në pyetje për disa orë në prokurorinë e posaçme. Çurbja në momentin e daljes ka pasur edhe një batutë me gazetarët kur u pyet se për çfarë ishte pra afro 5 orë në ambientet e prokurorisë posaçme. Ndërkohë që nga ana tjetër deputeti Çela është thirrur siç mësohet në lidhje me bisedat apo skriptet nga aplikacionet Sky dhe EncroChat. Është bërë thuajse e përditshme, avokat, të shohim hyrje, dalje, si një parakalim i deputetve, por edhe eksponentve të lartë të politikës në prokurorinë e posaçme. Se shihni ecurinë e këtyre çështjeve? Unë mendoj që po të kemi një punë më efektive, do më thënë, të rritit kësë strukturë, janë vetëm 20 persona atje, të shkojnë në disa qindra për mua, dhe i tani jemi të trajtimi nga ana ligjore apo nga ana investigimit rreth 50% të mesajëve të Sky. 60%? 5-6. 5-6. Po, ato e miliona. Besoj se një pjesë e madhe e krimit Shqipëri, që është ndërtuar në gjitha format, ekonomik, politik, e mëtej, do të zbulohet, edhe nuk është çudi, zbatohet e shpreha popullore, një nga një të tërë të gjithë do hynë atë vërë, dhe më thënë, në SPAK edhe në komplicitet në gjithë sitën e drejtësisë. Pra, kemi pasur denoncime edhe publike edhe jo publike të bërë
nga Partia Demokratike në të rast, për cilën ka reaguar struktura e posaçme dhe ka kryer veprimet ligjore siç e parashikon ligji. Inkurajoj që kjo strukturë të vazhdojë përpara, pavarësisht presionit politikit të gjitha krave, dhe mundësisht në kuadër të 33 kapitujve, për cilët në udhëzon Brukseli, e gjithë politika, po sidomos struktura shtetërore, të rrisë sa më shpejt kapacitetet e përpunimit dhe të rritjes të investigimit të kësaj strukture, duke mbështetur me rritjen organike, besoj, edhe me mjetet tjera ndihmëse. Mendoj që jemi në një rrugë të drejtë, por duhet kemi mbase një shpejtësi, sidomos duke përgjigjur këtyre momente politike, në rritje me korrupsionin dhe krimin organizuar të nivelit më të lartë. Pra ta nisim të punë nga koka. Krimi organizuar dhe korrupsioni frymëzohen nga lartë, investohen nga lartë dhe garantohen nga lartë. Pra dhe niveli i deputetëve nuk na kënaq më, qoftë ai ministrave, le të shkojmë tani tek niveli i kokave më të mëdha që ka pasur ky vend nga viti 91 dhe deri tani që po flasim. Këtë mendoj që duhet bëjmë, që të jemi në rrugë më të mbarës. Avokat Ramaj, edhe në lidhje me deputetin Çela, por nga ana tjetër edhe me një pretendim për manipulim, për kërcënim para pak ditësh nga Gazmend Bardhi, pikërisht në lidhje me përdorimin jo të aplikacioneve Sky dhe EncroChat, por një tjetër aplikacioni të ngjashëm. Sa është mundësia për gjurmueshmërinë, për zbulimin e personave që mund të fshihen gjithmonë nëse kemi të bëjmë me një presion, me një shantazh, siç pretendohet? Pa diskutime, para pjesa e faktit që është kërcënuar Gazmend Bardhi është ndryshëm nga manipulimi që është bërë tekstit dhe më pas i cili është publikuar nga media. Kjo është e provuar tashmë nga Prokuroria e Posaçme, e cila thotë që është montuar ajo sajesa me paratë e dërguara Gazmend Bardhi për fushat, por unë jam për faktin, duke qënë se është thirur dhe një deputeti Partisë Demokratike për aplikacionin Sky dhe EncroChat, që çdo politikan, i kujdo krau qoftë, në momenti që ka përdorur aplikacione për të komunikuar qoftë me personat tjerë, qoftë me personat inkriminuar, që kjo do ishte problematik shumë e madhe, duhet që të hetohet në mënyrë të padiskutueshme për të përballur me drejtsinë dhe me prokurinë e posaçme. Kushdo qoftë ky, nga të gjitha krahët, një politikan nuk ka asnjë arsye të përdorë të njëjtin aplikacion me bandat kriminale. Nuk ka asnjë arsye, nuk është krejtësisht e papranueshme për vend si Shqipëria. Duhet inkurajoj spaku për këtë pjesë që të zbuloj. Nuk të bën domosdoshmërisht të fajshëm. Për mua të bën të fajshëm sepse ai lloj aplikacioni është përdorur vetëm nga ata individë të cilët kanë pas dieni që do ishin në fushën e botës së errët dhe do kryenin një vepër penale. Ky është hamendsim. Pra nuk është gjë e provuar, por të hetohet nuk do të thotë të dënohesh. Pra çdo person që e ka përdorur duhet të hetohet. A ka krye vepër penale, a ka lidhje me grupe kriminale, kjo do jetë çështje e vërtetimit të prokurorisë, por duhet të hetohet në mënyrë intensive. Situata që denoncojnë në media Gazmend Bardhi bëhet fjalë për një manipulim, po nga ana tjetër mund të ketë qenë përdorues zoti Bardhi në këto aplikacione? Pra, zoti Bardhi ka marrë një kërcënim herë si fillim nga në Signal, që është një aplikacion normal që e përdorin të gjithë, dhe më pas ka dalë ky variant i manipuluar i cili thuashë që Gazmend Bardhi janë çuar para gjatë fushatës. Kjo është pjesa e dytë. Dhe këtë pjesën e dytë prokuroria posaçme nga burimet që kanë dalë nga media. Ka manipulim. Këtu du të gjejë prokuroria. Aty janë marrë dhe emrat e dy oficerëve policisë gjyqësore dhe firmat e tyre dhe është vendosur. Gjë që e ka konfirmuar vetë prokuroria është vendosur te kjo fleta tjetër. Dhe ato përgjime nuk janë të enkriptuar ose nuk janë me formatin që i përdor SPAK-u. Këtë e ka thënë prokuroria posaçme. Tani kjo pjesë duhet hetuar, por nuk ka rëndësi. Rëndësi më e rëndësishme mendoj për qytetarët është që ata politikanë të cilët përdorin aplikacionin për të komunikuar me banda duhet patjetër të hetohen. Unë jam dakord me avokatin që thotë që SPAK duhet ndihmohet maksimalisht në këtë luftë, se kjo është një luftë e egër. Politikanët nuk mund të kenë lidhje dhe me qytetarët të kërkojnë votat dhe nga krau tjetër të flasin me grupet kriminale. Kjo është e papranueshme. E qartë.
sidomos kur flasim dhe pastaj për persona të cilët janë pushtet sot. Po, do ta diskutojmë pas pak edhe se sa janë informacionet mbi përfshirjen dhe përdorimin e këtyre aplikacioneve qoftë nga politikan apo njerëz të veshur me pushtet edhe nga radhat e sistemit të drejtësisë. Do të shkojmë në këtë moment në një lidhje të drejtpërdrejtë për pak minuta, është kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili po bën me dije edhe disa vendime të rëndësishme të miratuara në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Sot e ndjekim. 2600 shërbime me diskont, pra me çmime më të ulura. Sigurisht kur je student, çdo gjë që ti kurson në shërbime apo në blerje të mallrave, sigurisht që kontribon në menaxhimin i kohëqir të asaj të atij fondi që studentët kanë nga familjet. Sot kemi një irisi të veçantë, të gjithë studentët, jo vetëm studentët shqiptarë, por dhe studentët e huaj, ata të Kolegjit Evropës që strehohen në rezidencat studentore të qytetit studenti, në konviktet e reja që tashmë kanë mbaruar fal bashkëpunimit fantastik Bashkisë Tiranës me KFV-n gjermane dhe një premtim i kancelares asaj kohe Merkel për të kontribuar në jetën studentore, sot janë bërë realitet disa 10 tragodina të reja. Ndaj dhe vërtet më vjen mirë që jo vetëm studentët e huaj, po studentët shqiptarë në të njëjtin standard, në të njëjtat kushte, në të njëjtat dhoma do të studiojnë në universitetet e Tiranës dhe vinë si rezident fillimisht të përkohshëm në qytetin studente dhe pastaj avancojnë tamam se ajo shkalla sociale që ngrihen çdo herë me mbarimin e studimeve, fillimin e punës, fillimin e një familje edhe jetën e tyre në Tiranë. Kështu që uroj shumë sukses edhe mirë se erdhën familjen tonë të madhe të Tiranës. Për sa i përket vendimeve, janë disa vendime për shtresat nevojë për gjithë ata që janë të familiarizuar me këto vendime, ka të bëjë me një kontribut 6% të buxhetit që Bashkia e Tiranës e vendos për shtresat nevojë. Unë kam asnjë kompleks, unë jam i majtë, jam socialist, besoj që shteti për atë që është nevojtar duhet ndihmoj. Jo secili për vetë, Zoti për gjithë, po Zoti na ka dhënë aftësinë që ndërtojmë institucione për të ndihmuar ata që janë më shumë nevojë. Kështu që bëhet fjalë për të ndihmuar 148 familje që do trajtohen nga fondet buxhetit vendor dhe 97 familje që do trajtohen nga fondet tona të kushtëzuara specifikisht për këto qëllime. Ndërkohë që kemi një vendim tjetër për familjet që nuk përballojnë qiranë tregu, çdo muaj Bashkia e Tiranës mbledh nga të 27 njësitë vendore të gjitha ato aplikimet atyre familjeve që thonë kam 2/3 të qiranës ose 3/4 të qiranës dhe është një pjesë tjetër që s'mund ta paguaj dot, kështu që Bashkia e Tiranës ndihmon familjet nevojë për të paguar qiranë. Pra, sa është niveli i tregut, ne plotësojmë pjesën që një familje nuk e përballon dot, ndaj dhe lista që është votuar sot bëhet fjalë për këto familje që s'paguajnë dot qiranë. Ndërkohë, për të gjithë familjet që janë në pritje, tashti që po kolaudohen apartamentet e përfunduara në kombinat, ne gjithsesi do ta vazhdojmë ta paguajmë qiranë për familjet e dëmtuara nga tërmeti në kombinat deri në ditën e fundit që ata marrin çelësat në dorë dhe futen tek shtëpitë e reja. Kështu që vendimi i tretë ishte për ta aprovuar fondin për familjet e kombinatit për të përballuar qiranë teksa jemi në fazën e fundit kolaudimit dhe pastaj të shortit për shtëpitë e reja në kombinat. Projekt vendimi 4 ka të bëjë prapë me një pagesë qiraje, po jo prej kushteve të ardhura prej tragjedisë së tërmetit, por për ato familje që kanë qenë në gjurmë të projekteve kombëtare. Sigurisht që projekte janë bërë në Shqipëri dhe në kohë të tjera, po më përpara qeveritë e djatha nuk paguanin ata që ishin të palegalizuar ose kishin ndërtuar paleje në gjurmë të rrugës. Ndërkohë që qasja e një qeverisje të majtë dhe një mendimi solidar ka ndryshuar totalisht. Qeveria dhe bashkia paguajnë qerat për ata që preken nga zjatimi i lanës, pra nga pallati me shigjeta në drejtim të Kasharit dhe për projektin tjetër të Unazës së Madhe, pra nga ish rrethotullimi Shqiponia deri në Shkos, një pjesë e segmentit kalon Kamës, tu flasin për segmentet që janë në Tiranë. Kështu që listat e gjithëre familjeve trajtohen me qira derisa ne të bëjmë pallatet e reja, ashtu siç ndodhi me tërmetin, ku do të kalojnë nga qiraja në një shtëpi permanente. Kështu që ky është vendimi i katërt. Vendimi i pestë që kaloi sot ka të bëjë për miratimin e sistemit pikëzimit dhe nivelin minimal dhe maksimal të ardhurave dhe dokumentacionin për familjet që trajtohen me programet e subvencionit të kredive të buta nga shteti. Pra, kemi pasur prej vitesh në Bashkinë e Tiranës një program të jashtëzakonshëm, një program që ndihmonte familjet e reja, familjet e reja që donin të blinë shtëpinë e tyre të parë. Sigurisht unë nuk e mohoj që në Tiranë çmimet janë rritur. Po kjo nuk është gjë e keqe për 93% njerëzve që tashmë janë pronar. Fakti që është rritur vlera pronës është gjë e mirë. Imagjinoni sikur ndodhte kundërta. Imagjinoni sikur tulej vlera pronës. Pra një shtëpi që
e keni bler 80.000 euro për para 10 vitesh, sot vlente 40. Kjo do ishte dramë, kurse fati që nga 80 ka shkuar 160, do të thotë që shumë familje janë më të pasura sot. Pra kanë diçka që vlen shumë më shumë në treg se sa vlente vitën përpara. Tani pyetja është çfarë bëhet me familjet e reja. Ne kemi disa familje të cilat janë trajtuar deri vjet me bonusin e me kreditë buta. Pra, ku Bashkia e Tiranës bulonte interesin. Normat e interesit disa vite kanë qenë 8 dhe 9, disa vite kanë qenë 2 dhe 3. Po çrëncika ti paguan vetëm principalin, pra në vend që të paguash qira, ti blen 1 metër katror të shtëpisë tënde çdo muaj ose gjysmë metër katror, por nuk rëndohesh nga interesi i cili e paguon dhe Bashkia e Tiranës. Ajo që ndodhi vitin e fundit me rritjen e turistëve, me rritjen e Airbnb-ve, me rreth 25.000 italian që janë në Tiranë, me shumë të huaj polak, hungarez, çek, austriak që kanë bler shtëpi në Tiranë, sigurisht edhe tregu ka pasur edhe ngritjen e vet. Kështu që e kemi rikalkuluar përfitimin që norma e fondit, pra norma e kësaj kredisë butë jetë më e madhe. Sepse ajo që kemi kuptuar që duhet ruajmë hapin e tregut. Ndaj duhet të falenderoj Mekin edhe Entin e Banesave, ne kemi arritur në një konkluzion për ta indeksuar gjithashtu dhe këtë rritje të çmimeve që ai që do marrë një shtëpi me kredit butë marrë vërtet një shtëpi që ia vlen të hysh të kësaj marrëveshje me bashkinë dhe pastaj edhe me bankën ku bashkia do paguaj interesin. Kështu që kemi dakordsuar për 1200 familje, pra do të hapim shumë shpejt aplikimet për 1200 familje dhe për gjithë ata që thon patjetër që vlera e pronës tiranë është rritur, kjo është gjë e mirë për ata që kanë pronë. Kurse përgjigja për ata që ende s'kan pronë, pra si studentët që urova në fillim që kanë gjetur një vend pune, janë martuar, kanë bërë fëmijë, ne kemi sot këtë paketë për 1200 familje të reja. Kjo do të thotë që kemi pasur një mundësi edhe për të adresuar disa problematika të tjera. Më përpara mosha e çiftit ka qenë deri në 35 vjeç. Sigurisht edhe kjo ka ndryshuar me kohën, ka njerëz që martohen më vonë, kryejnë familjen më vonë, kështu që edhe këtë kriteri kemi çuar deri në 40 vjeç dhe për 1200 familje, për këtë vit kemi këtë super lajm dhe ne do të kemi një thirrje publike ku në fazën e parë aplikimi do të bëhet vetëm nëpërmjet e-Albania dhe pastaj në fazën e dytë do të jetë një le të themi një dokumentacion fizik që kërkohet për ata që kualifikohen, le të themi plotësojnë kriteret kryesore dhe duhet që të sjellin dokumentacionin shtet. Kështu që janë vetëm dy faza dhe jam vërtet i lumtur që u arrit kjo dakordsi për ta indeksuar edhe çështjen e kredisë butë me çmimet e metrit katror të kësaj kohe ku jetojmë në Tiranë dhe jo të viteve më parë. Kjo është pjesë një paketës që siç thash unë si i majt, ne si shumica e majt besojmë tek solidariteti. Nuk besojmë që dora e fshehtë tregut zgjidh gjithçka, se dora e fshehtë tregut nuk mund ta zgjidhë as tërmetin as pandeminë. Është dora e dukshme e shtetit ajo që zgjidh disa problematika. Kjo është arsyeja pse kjo është pjesë e një buqete, pjesë e një pakete, ku përfshihet udhtimi falas për 165.000 pensionistë të rezidentë të Tiranës, duke filluar nga 1 janari, me paketën e studentëve që thamë kanë abonent, por kanë dhe gjysmën e pagesës konviktit, dhe me propozimin ton tjetër që në shtatorin e vitit tjetër për fëmijët në shkollat e Tiranës të ofrohet dhe vakti, të kenë mundësi të bëjnë edhe detyrat, edhe t'u japim gjithë fëmijëve një start barabart, do shta finishin se cili e ka sipas talentit, takatit, energjisë dhe kohës që i dedikon asaj fushe. Po startin që të kenë të njëjtat kalori, të kenë të njëjtat vitamina, të jenë të gjithë të ushqyer njësoj pavarësisht nga çfarë familje vijnë, duhet ta kenë të gjithë barabart dhe kjo paketë sociale komplementohet edhe me paketën e 1200 familjeve të reja që do të marrin dhe do të përfitojnë nga kredia e butë. Vendimi tjetër ka të bëjë me përllogaritjen e masës qiras të apartamenteve të fondit publik, banesave sociale. Siç e dini, ne kemi një kompleks banesave sociale në Shkoz. Në pjesën më të madhe kemi akomoduar antarë të komunitetit rom ose të tjerë që kanë qenë provizorisht tek pallati me shigjeta, ju kujtohet historia për para 10 vitesh se kalon koha dhe harrojmë që s'kan qenë kështu rrugët e Tiranës, një kursi e tërë buzunazës ishte e zënë me ata që ngelën pa shtëpi dhe që u përzun nga bashkia në atë kohë dhe qeveria në atë kohë, ndërkohë që një pjesë tjetër kanë qenë ata që kanë qenë në mënyrë provizore me kryesisht me baraka me kioska tek gjysma e liçenit që u çliruan mandatin tonë të parë. Prap kalon koha, harrojmë shumë shpejt, po para se të bëshin pemë 2-3 metra, aty ka qenë gjitha një zonë e zaptuar, kështu që banesat sociale na kanë shërbyer për këtë aktivitet. Ndërkohë që na rezulton që ajo
pagesa modeste që paguhet për banesa sociale, me indeksin asaj kohe është pamjaftueshme për të mbajtur dhe për të pasur një administrim korrekt të pastrimit, të mirëmbajtjes të hidraulikut, të elektricistit. Kështu që kemi bërë prap kalkulimin sërish me tarifa modeste, por tani kemi një paket tjetër apartamente që do të fillojmë të japim, që ka të bëjë me apartamente të cilat sigurohen nga ligji 3% për banesa sociale. Pra, në çdo leje ndërtimi me mbi 2000 metra katror, 3% shkon për banesa sociale ose në pagesë me para si fond në një fond të ngrirë që është ekskluziv vetëm për atë pjesë ose si apartamente. Në fakt 21 apartamentet e para i kemi gati pas këtij vendimi dhe fondi do të përdoret për të bërë pallatet e atyre që do të preken nga zjerimi i lanës dhe pallatet atyre që janë prekur tashmë nga Unaza e Madhe e Tiranës. Pra ai fond është ekskluziv vetëm për të bërë pallatet për këta banor që më përpara hidheshin rrugë dhe sot pavarësisht se kanë ndërtuar pa leje, vetëm fakti që kanë qenë për vite të tëra buzë lanës do të marrin një apartament që sigurisht do përkojë me numrin e kurorave dhe numrin e frymëve të asaj familje në trungun familjar. Kështu që me këtë vendim zhbllokohet kjo situatë dhe japim banesa për ata që janë nevojë sociale të fondit të 21 banesave që kemi apartamente, ndërkohë që për pjesën tjetër të buxhetit, ata që kaluam në vendimin më përpara, që u japim qiran, tash kemi kaluar dhe vendimin që fillojmë ndërtojmë pallatet për të siguruar që kanë një strehim. Për sa i përket vendimit 7, që ka të bëjë është programi ushqimit Bashkisë Tiranës. Është një nga të paktat bashki, mos të me vetëmja në Ballkan, që ka një program ushqimi si politik ushqimore. Pse është kjo e rëndësishme? Kemi gjetur fjalë vjen kopshtet, shkollat, çertet e Tiranës me një dietë ku fëmijët hanin patatina dhe pije të ngjyrosura me gaz. Siç e dini, çdo ushqim i super përpunuar është i pashëndetshëm, jo vetëm për fëmijët, por për çdo. Sigurisht që bashkia nuk mund t'i diktojë çdo qytetari si të ushqehet, edhe çfarë diete të mbajë dhe nga cilat ushqime të mbajë distancë. Po për fëmijët që janë besuar Bashkisë Tiranës, siç e dini, për çdo një lek që paguhet në çertë në kopsh, Bashkia e Tiranës vendos 7. Vendos 7 për të mos e bërë falas, pra për të thënë që e kjo gjëja ka një vlerë. Nuk është çështja e ke sa është vlerë, po ka një vlerë. Po ne kemi ndarë këto pagesa 1 me 7. Kjo do të thotë që jemi përgjegjës 7 herë se çfarë hanë fëmijët në kopsh në shkolla në çertë, në shkolla kur filloi programi vitin tjetër, por në çertë dhe në kopsh që tani. Ndërkohë që në qendrat sociale gjithashtu shërbejmë ushqim, por të gjitha bashkitë sot Bashkimit Evropian, edhe prandaj themi jemi ndër të parët në Ballkan, kanë një politikë ushqimore. Kryesisht për ato institucione ku shërbehet ushqim, ne do të kemi gjithashtu dhe një qendër të madhe, siç e deklarova mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, për të mbështetur fëmijët të spektrit autik dhe ata me sindromën Down. Por për të gjitha institucionet ne kemi një politikë të unifikuar ushqimore që pastaj me shpresë bëhet një politikë ushqimore për pjesën tjetër të popullatës, edhe siç e dini kemi punuar me dietologët më të mirë për të siguruar që kjo politikë ushqimore që ndjekim në institucionet tona të jetë frymëzim edhe për një stil jetese të shëndetshëm dhe për ata që ndoshta nuk kanë nevojë nga ndihma institucionale e bashkisë. Kështu që kalon ky dokument që është politika ushqimore e Bashkisë Tiranës, diçka që gjithsesi do duhet ta bënim në momentin që hyjmë Bashkimin Evropian dhe siksoj jemi të parë dhe kthehet në një model të për 60 bashkitë të tjera të vendit apo të tjera të rajonit. Kemi emërtimin e 3 kopshteve të reja, ky është vendimi numër 8, ka të bëjë me kopshtet të cilat në qoftë se në të kaluar kopshtet ishin monovolum, pra ishin ndërtesë me vete. Po shikoni në qytete të mëdha, siç mund të jetë Tokyo, siç mund të jetë New York, siç mund të jetë Londra, shumica prej tyre janë ndërtesa të marra me qira në bina ose në godina të mëdha ekzistuese, sepse është e pamundur në qytete të mëdha, sidomos në vitet me privatizimit, me legalizimit, të kenë ngelur hapësira pa zot ose hapësira të shtetit, mund të kenë ngelur, por mund të jenë në përmale kodra gërgje që si bëjmë punë diku që jeton në Kashar apo te lagja Rilitja, Ishastiri apo tek Kopshi Botanik apo tek Fresku, që janë lagjet që kanë pasur më shumë rritje dhe ku është numri më i madh i familjeve të reja që kanë nevojë për këtë lloj shërbimi. Kështu që ne kemi marrë me qira kopshin me adresë rruga Sadista Veleci, ndërtesa 16 në Kashar, Katundi i Ri, dhe propozimi aty është që të quhet Lulebor, për efekt edhe të financave dhe të indeksimit, kopshtet duhet të kenë një emër si shkolla. Kopshti me adresë lagja numër 13 rruga George Washington, kjo është tek
zona e kopshit botanik, ka emërtimin zbulusit e vegjël, dhe ky është vendimi që kemi marrë sot, dhe kopshti 37, me indeksin e vjetër njësinë administrative numër 10, në zemër Tiranës, dytë parët pra janë marrë me qira, pikërisht sepse janë në zonat të super urbanizuara dhe është e vetëm mënyrë se si ne mund të kemi akses për këto shërbime, duke marrë me qira ndërtesa ekzistuese, kurse kopshti 37 është një kopsht që ka qenë totalisht i zaptuar, kush është banori i njësisë 10 më mirë kupton këtë situatë, vetëm betejë që kemi bërë për ta shëruar dhe ende s'ka mbaruar betejë. Kemi ende një mas bllokimi për një obor të vogël që e ka zaptuar një privat, por për sa kohë që ka mbaruar kopshti dhe ne kemi filluar shërbimin me fëmijët, ka ardhur kohë që t'i japim dhe emërtimin dritarja e ëndrave. Kështu që emërtimi i këtyre tre kopshteve është diçka që vendosëm kësaj herë dhe dua t'ju kujtoj që kur kemi ardhur kemi gjetur më pak se 3000 fëmijë në kopshtet e Çerdhë. Sot kemi 17000 fëmijë. Do të thotë që 17000 familje janë çliruar që të shkojnë të punojnë, sidomos për nënat është një çlirim i arzakonshëm. Në fakt që ka kaq shumë kërkesë, ndërkohë që ne i gjetëm kopshtet e zbrazura, sot kemi shumë më shumë kërkesë që mund të përballojmë. Megjithatë, parimi ka qenë të arrisim këtë numër, pra nga 3 kemi vajtur në 17000, pra kemi rritur thuajse 6 herë, por të arrisim këtë sasi pa ulur cilësinë. Dhe them që deri më sot ja kemi mbritur dhe do vazhdojmë me këtë metodën e re të marrjes ambienteve me qira që të ofrojmë të njëjtin shërbim nga qendra deri në periferi. Kështu që për sa kohë që fëmijët kanë të njëjtën gjë si kopshti në bllok, ashtu dhe kopshti tek plazha Rilindja apo tek kopshti botanik, them që kemi kryer mirë këtë mision duke mbajtur në paralel sasinë me cilësinë. Ndërkohë, kam një super lajm për gjithë ata që kanë kërkuar prej kohësh, por sidomos për familjen Rugova. Ne më në fund e kemi shtatorin gati për vendosjen në kujtim të ish presidentit të Republikës së Kosovës doktor Ibrahim Rugova. Për gjithë ata që njohin toponimin e Tiranës, mund të lexojnë këto rrugët anësore, po është zona këtë triangulo, pra zona tek garda ku është punuar, është akoma kantier, ende duhet i marrim ushtrisë ato depot aty dhe ndoshta t'i japim një sens kulturor artistik. Megjithatë, pjesa e mirë ndoj që me dhe deklaratën e kreut të bashkisë të Tiranës Erjon Velia i pas mbledhjes e radhës së këshillit bashkjak dhe disa vendimeve të miratuara që kanë të bëjnë kryesisht me rindërtim të kopshteve, çerdheve, po ashtu edhe me mbështetje sociale për shtresat në nevojë. Shkëmë një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.